e fëmijëve tan shkëlqejnë sot mëngjesin një qershori. Gëzuar festën. Sot janë fëmijët ata që u embëlsojnë gojën prindërve. Të dashur prindër, ndonë se të vegjel jemi, me gjithë zemër ju themi. Mirë se na keni urdhëruar në kopshin tonë të zbukuruar. Për festën një qershor, ne të gjithë të rasim në këtë qas gazmor. Gëzuar, gëzuar, një qershor.